Banorë, sot ju do keni mundësinë ta shprehni dashurinë tuaj përmes artit. Rrjeti më i madh i dyqaneve të kancelerisë në Shqipëri, Infinity Office, ndërkohësisht distributor ekskluziv shumë i markave europiane të produkteve për pikturë, shkollë, zyrë dhe lodra, ju vë në dispozicion materiale për të pikturuar. Secili prej jush do të realizojë individualisht një pikturë me temë "Pikturo dashurinë". Jeni të lirë ta interpretoni tematikën si të dëshironi. Nuk kërkohet perfeksion, kërkohet ndjenjë. Loja nis dhe përfundon me rënien e gongut. Në përfundim të lojës, secili prej jush do të prezantojë shkurtimisht kuptimin e pikturës së tij ose së saj. Kështu që, kur bjen gongu, veç një sekond, kur bjen gongu, mund të shkojmë në arena, ku i kemi ca bluza që do t'i veshim, edhe për Senaldon janë edhe ca gjana tjera shumë, do me thonë, më të veçanta, që mund të vizatosh edhe me gisht në qoftë se ke qef, a din, i ke edhe ca gjana për ty, në qoftë se don me zgjedh me pikturu ashtu, se me pikturu sikur ne, si dëshirosh ti, nuk ka problem. Kështu që në qoftë se e keni kuptu, në qoftë se s'e keni kuptu, ja u shpjegoj prap, edhe kaq.